Përdorimi pa kriteri antibiotikëve gjatë pandemis ka bërë që një pjesë e tyre të rezultojnë të pa efektshëm në trajtimin e shumë sëmundjeve. Shqetësimi ngrihet nga shefi I shërbimit të nefrologjisë në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë, Myftar Barbulushe. Para pandemis, ne kishim një rritje të frikshme të rezistencës bakteriale, ku rreth 1.25 milion njerëz vdisnin nga rezistenca bakteriale. Ku rreth 80-90% e antibiotikëve kishin filluar të krijonin rezistencë dhe s'kishin asnjë lloj efekti. Shtoi kësaj gjëje faktin që në Covid një pjesë e madhe e njerëzve u mjekuan vetë, trajtoheshin nga mjek familje të përgatitur, po diku ndoshta edhe të papërgatitur, trajtoheshin nga mjek online. Ne kemi parë të gjitha të dhënat dhe shohim që mbas epidemisë kishte një rritje të jashtëzakonshme të rezistencës bakteriale. Qasja e re e mjekësisë është trajtimi infeksioneve më të shpeshta, ato të aparatit urinar pa antibiotik, por kjo vetëm me konsultën e mjekut. Pra të parandalimit të infeksione dhe trajtimit me klasat reja, po jo antibiotik. Kjo nuk do të thotë që me farmacistin të fillojmë të mjekohemi pa antibiotik, nëse do marrë antibiotik, apo do marrë këto klasat reja që tashmë kanë dalë, apo dhe vaksinimin për infeksionet urinare, këtë gjë do ta zgjidhë vetëm mjeku, sepse diferenca në përdorimin e antibiotikut për infeksionet urinare dhe jo të antibiotikut është shumë delikate. Nëse nuk merren masa, sipas shefit të shërbimit të nefrologjisë në QSUT, Myftar Barbulushi, rezistenca bakteriale mund të na kthejë në situatën e para viteve 90, kur infeksionet urinare të patrajtuara ishin shkak kryesor që pacientët I nënshtroheshin dializës. Në qoftë se ajo nuk trajtohet, natyrisht një pjesë e madhe e tyre infeksioni kalon nga rrugët e poshtme urinare, nga fshikza, kalon në veshk. Dhe kjo pastaj bën që nga veshka të kalojnë në gjak dhe pastaj situata të agravohet me ne deri në vitet 90, ne shkaku kryesor I prishjes së funksionit veshkave apo I kalimit të smurëve në dializ ishin infeksionet urinare dhe gurët në veshka. Rezistenca bakteriale do na bëjë që të kthehemi në situatën më parshme nëse ne nuk e shohim atë me seriozitet. Rezistenca ndaj antibiotikëve sipas mjekëve mbetet një kërcënim I madh, pasi çon në kosto të larta mjekësore, qëndrim të zgjatur në spital dhe rritje të vdekshmërisë. Lajmi më I shpejtë në celularin tënd.